Miq të dashur, mirë kthyer për pjesën e fundit të kafeinës të vëllain në radio 105.7. Sigurisht nga që jemi lodhur me burra që japin mend edhe bëjnë si Kinga, vendosëm që ditën e sotme të ftonim vetëm zonja fraksion, zonjusha simpatike, të ditura, të mençura dhe punëtore, e përsollën me përshtypjet më të mira Laura Neshën. Edhe dikush u mërzit që nuk e pyeta a i pëlqeu kafe Vergnano. Fatkeqësisht nuk pata kohë t'ia bëj këtë pyetje live. Megjithatë, do rikthehemi tani me çështje shumë më të egër, gjëra që ndodhin vetëm në realitetin shqiptar dhe në teatrot dhe filmat botror dhe në korleonet italisë. Do flasim pak për mafiozët, supermafiozët dhe terroristët. Tash me mua Aulona Mersini, këshilltare ligjore në MD, në M të drejtësisë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë juve. Si është shtetit? Si është shtetit? Praktikisht si në jugun e Italisë jemi. Njerëz që vriten mes rrugës, gjëra kështu të bukura. Por kemi edhe prokurorë që vazhdojnë të përpiqen dhe njerëz të drejtësisë që nuk janë kapur ende apo janë kapur gjithë. Janë në kapje sipër. Në kapje sipër, në kapje sipër, shumë e bukur. Kjo do të flasim pak, miq të dashur, sepse më duket nga e mërkura ka hyrë në fuqi, apo? Po, ligji ka hyrë në fuqi dje, në datën 30 janar, pasi shmiratuar në parlament 9 dhjetor të 2018-s, botuar në fletoren zyrtare në 15 janar, mbas 15 ditësh siç është ligji hyrë në fuqi. Kështu që dje. Ligji si quhet? Ligji është ky, është një ndryshim në ligjin që ka qenë ligji i më parshëm, i numër 8328 i 98-s për të drejtat dhe trajtimin e të dënuarve me burgim dhe para burgim. Qartë, po flasim për ata të rrezikshme. Ligjit është 208 i 2018-s. 208 i 2018-s është Quarantuno Bisi i Corleones edhe i Falcone ka kërkuar i pari? Jo, ky ligj në Itali ka hyrë në fuqi në vitin 1986, po ka filluar të zbatohet më me intensitet pas asaj që ndodhi pas vrasjes së Falcones. Pastaj që quhet, aty ka filluar të aplikohet më me intensitet në 1992-shin, pas asaj që që quhet stragje di Capaci, që sigurisht edhim të gjithë e njohim. 200 kg tritol, ndërkohë ne të paktën jemi gjirokastrit kur vjen puna të përdorimit të tritolit, maksimumi këto çunat nga fushkuria i ndajnë me paketa 200 gramshë. Po i qajnë, ndërsa unë 50 gramshë kam paketat e kafe Vergnano që përdorim kështu. Kafe nuk i ofruam, po do përpiqemi ta riparojmë domin ton të riparojmë. Bëj fjalë për personat, kush parashikohet ti nështrohet një regjimi të ashpër. E thon kështu që në mëngjes të merrohen njerëzit, megjithatë unë do ta shpjegoj tani më me detaje. E para njerëz që ky quhet Quarantuno Bis, sepse normalisht origjinën e ka nga Italia. Vjen nga Italia. Dhe ne njohim me këtë emër, por normalisht neni është 13.1 e ligjit aktual. 13.1. Po, 13.1 i ligjit që thash më parë, 8328 i 2018-s. Atëherë, ka dhe diçka tjetër, ky ligj, domethënë ky ndryshim që është bërë dhe futja e 13.1-shit, ka lindur si nevojë e luftës që po zhvillon qeveria shqiptare kundër krimit të organizuar. Domethënë, duhet të aplikohen qeveria apo shteti shqiptar? Qeveria dhe shteti shqiptar në përgjithësi. Kështu që kjo është diçka mjaft e rëndësishme. Se ka ndryshim midis deklaratës politike dhe qëndrimit institucional. Un po flas tani si teknike. Kështu që si teknike. Domethënë shteti shqiptar. Patjetër. Okej. Megjithatë, kjo ka qenë e mbështetur dhe nga vendet e Bashkimit Evropian, të cilët e kanë kërkuar aplikimin e këtij e 41 bisit. Ka ndodhur edhe për faktin sepse shpeshherë personat mbasi arrestohen në kuadër të organizatave kriminale dhe kur janë brenda ambienteve të burgjeve, vazhdojnë aktivitetin e tyre. Janë më të frikshëm sepse mbajnë lidhjet, arrin të mbajnë lidhjet dhe me organizatën që mund të jetë në veprim jashtë ambienteve të burgjeve. Prandaj aplikohen këto masa shtrënguese dhe kufizohen të drejtat e tyre. Megjithatë, këto të drejta kufizohen, por çdo kufizim është në përputhje me legjislacionin që është në fuqi dhe mbi të gjitha me Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut, sepse ndryshe e kuptoj. Do të kishim shkelje të drejtave të njeriut, po as pak, sepse njerëzit ndoshta shpeshherë e kanë keq kuptuar, por nuk është kështu. Kur është hartuar ligji, është bërë në përputhje me të drejtat e njeriut.
Dakor, të sigurisht kur vjen puna të personat dhe të shqiptarët në përbugje, kemi shqiptarët në përbugje jashtë, që janë duke ju shkirur pak të drejtet e njeriut, kemi edhe këta këtu që kur janë shumë fort dhe të pushtetshëm dhe të rrezikshëm, janë më lirshëm në përbugje. Ata që vuajnë më shumë janë këta përgjithsisht nga komunitetet e marginalizuara ose thjesht të varfër. Ne pikërisht për këtë po aplikojmë 41 bisin për të marrë për të shtrënguar, domethënë për mos lejuar më kapo në përburgje. Për mos lejuar? Më kapo në përburgje. Këtë funksion ka. Kapot pastaj është çështje tjetër. Normalisht përveç kërkesës së Bashkimit Evropian, përderisa ka ardhur nevoja për një ligj të tillë, do të thotë që informacionet që ju keni pasur për atë që ndodh brenda institucioneve të vuajtjes së dënimit të veprave penale, thash, termin e plot, situata nuk ka qenë fort e këndshme. Përderisa ka ardhur nevoja e ligjit të tillë. Patjetër që situata nuk ka qenë fort e këndshme. Nuk vazhdon ti se s'ka vi fuqi akoma ligjit. Me këtë ligj ka hyrë në fuqi. Po 15 ditë fitore zyrtare. Ti ka hyrë në fuqi zyrtarisht. Dakor. Dhe po punohet tani për zbatimin, për hartimin e protokolleve të zbatimit, për marrjen e të gjitha masave, ngritjen e kapaciteteve, burimet njerëzore të gjitha. Patjetër. Për sa i përket çështjes tjetër, sepse është dhe një shifër që është dhënë, 270 persona. Po, atëherë, mund ta shpjegoj pak me detaje me dhe dëgjuesit dhe shikuesit të na kuptojnë. Nëse kemi online në njërit prej atyre 270-ve, ta di vaj paktën. Nuk janë 270 persona që të hynë automatikisht në këtë regjim. Okay. Absolutisht jo. Mm-hmm. Mendohet, është bërë një për llogaritje që këto mund të jenë persona të cilët kanë kryer vepra penale, të cilat janë të parashikuara në 13 nishin, por nuk do thotë që çdo person që ka kryer një vepër penale. Ka dënim mbi 15? S'është çështje dënimi, është sepse par, nuk e di nëse e keni lexuar ligjin. Ky sistem, ky regjim i posaçëm aplikohet për ata që persona që kanë kryer vepra penale në kuadër të një organizate kriminale, ata që duhet mbajnë më kontakte me jashtë. Grupi strukturuar, i strukturuar kriminal, organizatë terroriste e të tjera. Mm-hmm. Por nuk do thot, si që thash dhe më parë, që automatikisht çdo person hynë në këtë sistem, sepse funksionon në këtë lloj mënyre. Prokurori, prokuroris të posaçme, në momentin, po, i spakut, në momentin që paraqitet nevoja. Pra duhet një prokuror ta kërkojë dhe ta gjykojë të arsyeshme. Patjetër, ka disa kritere dhe disa kushte, të cilat duhet të përmbushen që këta persona të futen në një regjim të tillë. Nuk merren fizikisht të gjithë, hapet qelia dhe futen brenda. Okay. Absolutisht jo. Nuk është një biruc. Më pas, biruc është ajo, po. Gjitha biruca jo. Më pas prokurori merr mendimin e ministrit të brendshëm, i cili kërkon informacion nga policia e shtetit, nga shërbimet informative, nga detoria e burgjeve, nga institucionet të tjera të cilat mund të jenë të përfshira. Nga partitë politike. Këtë aspekt, këto që po njohin ta. Pjesën e partive politike mund ta lëmë jashtë sepse po flasim për një çështje teknike. Dhe më pas i prezantohet kërkesa ministrit i cili vendos. Okay. Megjithatë, dhe në këtë rast, nëse ministri i drejtësisë merr një vendim që personi të vendoset në regjimin e posaçëm, personi ka të drejtë që të ankimoj ta, në gjykatë. Ta apeloj. Po, e posaçme brenda 20 ditëve. Ndërkohë, një tjetër problematike diskutuar shpesh në media të paktën, aty ku diskutohen problematike zakonisht, është kjo e personave që janë pjesë e grupeve të strukturuara kriminale që merren me trafik jashtë Shqipërisë. Dhe përgjithsisht një tendencë e këtyre ka qenë që me qef të madh të rikthejnë në Shqipëri që ta vuajnë këtu dënimin, sepse normalisht ekziston ky miti i rrethanave më të leta të atyre të dënuarve jashtë që e vuajnë këtu këtu dënimin. Në realitet nuk është e vërtetë? Jo, nuk është e vërtetë, pse kur kthehen në Shqipëri e vuajnë dënimin më lehtë. Aty bëhet një njohje e vendimit që është marr në vendin tjetër dhe aplikohet në Shqipëri. A do ketë kërkesa, është do jetë vetëm e brendshme kjo apo mundet një shtet të kërkojë që një X person me rrezikshmëri të caktuar shoqërore të mbahet në këtë? Jo, për momentin në shërbimeve partnere flas. Për momentin është në Shqipëri. Qartë. Kërkesa vjen si thamë nga prokurori posaçëm. Dhe kjo shifra 200 paraqiten rrethanat. I spaku, po ne nuk e kemi, më duket, është ngritur spaku jo. Spaku është në ngritje sipër, do ngrihet shumë shpejt, siç do aplikohen, do hartohen shumë shpejt dhe protokollet e zbatimit të 41 bisit do merren të gjitha masat.
domethënë po bëhet një punë shumë intensive. Si emër ëmbëlsirë është kjo 41 bis, vetëm që nuk është ashtu ëmbël si situata në 41 bisi dhe 13 nishi. 13 nishi për fillojmë ti. Me çfarë fjalë 41 bisin e kemi ne si italianët? A kemi ne Borsellino, ne Falcone si italianët? Se mafioz kemi si italianët. Por Silvia Conti ne patëm po. Falcone kështu si si Falcone Borsellino i vjen që të përfundojnë siç përfunduan ata, kështu që çdo më thon më miqë si kemi se jo, do jo, i kishim hedhë në këtë aspekt, po okay. Mos bëjmë paralelizme se s'dua që t'ju ndjell fatin e atyre prandaj. Jo, po di një ish polic që ndodhi ajo që ndodhi, ndërkohë ai kanë kapacitetet buxhetona për ta aplikuar këtë regjimin. Buxhetona i kanë kapacitetet, vetëm buxhet e sigurisë së lartë kuptohet, buxhet e sigurisë së mesme dhe sigurisë së ulët normalisht nuk do të përfshihen në këtë aspekt. Ka filluar procesi, po merren masat dhe brenda burgjeve strukturat, ajo besoj do funksionoj që do ketë një ndarje të qelive që janë të përcaktuara për personat që hynë në regjimin e posaçëm dhe personat e tjerë. Pra, për të bërë një parashikim fillojnë konkret nga në cilën ditë apo muaj do kemi personin e parë që me 13 nishin ja hedhim çesat në det. Unë nuk kam lampën magjike këtu që të jap një përgjigje të tillë kur do jetë data, dita, ora, momenti, por mund të them kafën por do filloj procedura shumë shpejt, sepse dhe procedura nuk mund ta japësh, nuk mund ta përcaktosh datën, sepse ka një procedurë. Tash paraqitet kërkesa, merren informacionet, çdo gjë bëhet hap mbas hapi. Megjithatë ligji është pakën tani. Ligji është në fuqi. Që do thotë është nga ato kriteret e diskutimeve e asaj drekës që kemi lënë për në qershor me këtë ABS. Pa dyshim që është një aspekt mjaft i rëndësishëm, prandaj dhe BE-ja e ka kërkuar dhe po na mbështet jashtë masë me këtë, siç po na mbështesin në veçantë dhe britanikët për sa i përket dhe ngritjes së kapaciteteve në burgje, do ofrojnë ekspertizën e tyre, do ketë trajnime të stafit, se sado që të jetë stafi që do merret me. Ama se mos janë këta britanikët që erdhën ke doganat, se ata e ndritën fare. Nuk e di britanikët e doganave, un po flas për pjesën që më takon mua. Dhe BE-ja ka ofruar ekspertizën, mbështetje financiare, besoj që janë aspekte mjaft të rëndësishme, sepse neve nuk kemi ndoshta eksperiencën e duhur, por kemi gjithmonë nevojë për mbështetje dhe ekspertizë nga jashtë, që është gjë mjaft e rëndësishme. Në kuadër të kësaj u organizua dhe, nuk e di nëse e keni ndjekur, konferenca në Ministrinë e Drejtësisë ku erdhi prokurori ndërkombëtar, po Deraho. Deraho, po. Besoj që e pam, dhe nuk ishin gjëra fort këndshme kur të vjen një prokuror ndërkombëtar, do thotë që ka gjë që nuk shkon serioze. Nuk ka lidhje fare me atë. Prokurori erdhi me ftesë të Ministrisë së Drejtësisë, okay. Dhe erdhi për të prezantuar dhe për të sjellë në këtë tryezë eksperiencën italiane, duke qenë se neve se ata kanë shumë eksperiencë me mafiozë. E kemi huazuar nga ata këtë ligj. Por ne nuk e kemi krimin organizuar në të njëjtën tretë siç është në Itali, ka specifika të ndryshme. Pa tjetër që ka ndryshime dhe kohët janë të ndryshme, neve po e vëmë në zbatim në 2019-ën, ata e ka nisur këtë proces për para, por nuk është kjo rëndësishme. Në 86 nëse i bje, jemi vetëm 33 vjetë vonë. Që në si ka kjo? Jo, sigurisht, jo se është ligji vonë. Edhe ne, këto familjet mafioze, grupet kriminale, klanet, si që i quen Artan Hoxha, më vonë i patëm të kryuara. Me qëra fjala, ata përveç 41 bisit kanë edhe dispozita tjera ligjore që janë asistuese në luftën kundër krimit të organizuar, sidomos apo trafiqeve ndërkombëtare. E kemi ne një parafrim legjislacioni edhe në këtë drejtim? Neve po punojmë dhe për parafrimin e legjislacionit siç është kërkuar. A pse ka kërkesa tjera përveç? Jo, siç është kërkuar nga Bashkimi Evropian në përgjithësi. Legjislacioni kuptohet që do parafrohet me legjislacionin e vendeve të Bashkimit Evropian. Do thotë që deri në qershor vendi më i keq ku mund punosh në shtet është Ministria e Drejtësisë, domethënë aty ka realisht shumë punë. Kjo është diçka pozitive. Dgjoj. Kjo është diçka pozitive. Për ata që kanë bërë fushatë dhe duan të punsojnë në shtet, nuk është kurrë pozitive diçka tjetër. Nuk është çështjeve politike, sepse nuk më takojnë. Tash un flas për ka i volum pune realisht te ministrat teknike, ka volum pune, janë marr, kanë filluar iniciativa të tjera ligjore, do kemi një stresat dhe ministra e drejtësisë, një paketë antikrim, po punohet. Kur të vi momenti do t'i merrni vesh të gjitha. Po këtu jemi për një çështje tjetër. Jo, patjetër. Nuk duam, po un kam vesën e keq që shpërndajmë zakonisht në tematika. E shoh këtë gjë.
Por të paktën nuk po ndryshoj regjistër diskutimi, nuk po ndryshoj regjistër diskutimi, se mund të pyesë për shembull Tony Gogu si ka punët dhe mjekra e tij e famshme tashmë. Për këtë mund të merrni Tony Gogun, ta pyesni zoti Gogu si keni punët. Dhe ai kanë përshtypjen që do t'ju përgjigjet me shumë kënaqësi. Dhe me shumë sportivitet, madje duhet të një nga zëvendës ministrat më sportiv që qarkullon në administratën. Në administratë sigurisht, në administratën publike shqiptare. Është shumë e rëndësishme në fakt, po mendon. Sidomos po të kemi pasur se çloj zëvendës ministrash kemi pasur në këtë emision. Fatmirësisht Tony Gogu është shumë i përgatitur. Se nuk di t'ju a them sepse nuk ju kam ndjekur, më vjen keq. Nuk na keni ndjekur? Më vjen keq, është hera e parë që po ju ndjek, po. Jo. Që sot e tutje do filloj t'ju ndjek çdo mëngjes. Pra, ju bindet që kish. Bëra një premtim. Ju bindet që ama se shqiptarët dhe premtimet, ju bindet që ky është një nga emisionet më të mira të mëngjesit, në mos më i miri. Patjetër. Në mos më i miri, miq të dashur. Duhet ta testoja vet përpara se të jepja një konfirmim të tillë. E kuptoj, e kuptoj. Ndërkohë kur çastja e gjykatës, si e parashikoni ju tjetë kur dikush është kërkuar nga SPAK-u që të jetë në një regjim të shtrënguar? Pra, sjellja e gjykatës, më mendon se do jeta që thjeshta ankimoj të apeloj apo vetë marrja dhe procesi i marrjes së asaj mase për një dënuar do të praktikisht e pamundur, se flas si sa fort është filtri për ta vendosur atë masë shtrënguese? Dhe kriteret për ta dhënë atë vendim. Absolutisht që ka një filtr, kuptohet, sepse tham që në këtë rast kemi të bëjmë me një mas shtrënguese, por në qoftë se çdo procedurë do kryhet në mënyrë të rregullt, do merret informacioni siç duhet nga ministri i brendshëm nëpërmjet, siç tham, drejtorit të policisë, drejtorit të policisë së burgjeve, do arrihet në një përfundim. Tash duhet si të përmbushen të gjitha kriteret, në qoftë se një person do vihet në regjimin e posaçëm apo jo. Thash, në momentin që vendoset që personi të vihet në regjim të posaçëm, bën ankimimin dhe nëse gjykata vendos që personi do rri, do futet pra në regjimin e posaçëm, atëherë zbatohet. Në momentin që gjykata që thotë jo, ky person nuk për këtë person nuk përmbushen kriteret, atëherë ministri i drejtësisë në momentin që duhet të vendosë do marrë në konsiderat patjetër vendimin e gjykatës. Ndërkohë publiku ka një paqartësi të vogël jo vetëm me gjykatat, po me të gjitha institucionet e drejtësisë së re, siç po quhet tashmë. Se ka probleme. KLP, KLG, SPAK, gjon, siç kanë filluar këto inicialet, na kanë bërë lëmsh. Personat nuk arrin të kuptojnë. Dhe publiku ka një paqartësi, a janë ndërtuar, a janë efektive, a kanë hyrë në veprim? Patjetër KLG-ja dhe KLP-ja janë ngritur aktualisht. Megjithatë, në qoftë se juve keni dëshirë të merrni sa më shumë informacion dhe në këtë aspekt për reformën në drejtësi, unë do t'ju sugjeroj të ftoni këshilltarin tjetër që mbulon këtë çështje. Sa këshilltarë? Në Ministrinë e Drejtësisë tani unë do t'ju them numrat. Pishaka, jeni shumë dhe kanë nevojë pak për mendim. Patjetër, Ministria e Drejtësisë është një institucion i rëndësishëm. Jo, shqetësimi realisht qytetar është dita që ne do kemi tashmë të ezauruar krejt këtë procesin e reformës së drejtësi dhe qytetarët do kanë mundësi të rifillojnë ta kenë atë besimin të sistemit drejtësisë që le të themi ne po punojmë fort që të rrisim besimin tek qytetarët. Dhe sigurisht prandaj i kemi ftuar në këtë emision personat që janë pjesë e Ministrisë së Drejtësisë që t'i bindim qytetarët shqiptar që jo vetëm ky emision me mirëmëngjesit, po edhe drejtësia jon nuk është e kapur, është e pashme dhe balancuar. Tëm në diçka tjetër, personat duhet dhe të informohen si që duhet. Dhe prandaj... Po ju mediat nuk punoni shumë pozitivisht në këtë aspekt. Me gjitha të... Jo, një sekund tani, se kjo është luftë e hapur, zonjë. Absolutisht. Ju sa po thatë, ju mediat nuk punoni në drejtimin e duhur për këtë gjë. Jo në drejtimin e duhur, pozitivisht. Pozitivisht. Nuk paraqisni atë që bëhet në të vërtet, punën intensive. Tja për cilën e qytetarëve ashtu siç duhet. Megjithatë ne do t'ju ndihmojmë. Shumë bukur. Ne do t'ju ndihmojmë me Faleminderit për ndihmën. Ti do thuash kush ju kërkoi ndihmë? Jo, me siguri po pres tani të hapet edhe një tjetër televizion MDTV për video dhe emisione nga Ministria e Drejtësisë, por nuk mund të jetë saktë kjo që thoni për një arsye vetëm. Ju jeni këtu në studio. Keni kohën tuaj në dispozicion. Dhe sigurisht që mund të raportoni apo të informoni publikun për ato zhvillime që ju konsiderojnë të rëndësishme. Po, për juve konkretisht tash në përgjithësi. Po ju mediat, te ju, te ne dhe mediat. Nuk ishte personale, mos e merr personale. Jo, po flas në emër të gazetarëve. Absolutisht. Ja, shef, sepse ju bën luftrat. Ja, po shoft. Ne jemi gjithmonë në paqe. Por mbi të gjitha luftën e bëjmë vetëm kundër krimit të organizuar.
Ma lejoni një batut? Lejot, lejot? Po ju ma leje parë pakisht. Varet nga batuta. Ala me të luftëm. Mund tjetë e lejueshme apo jo? Ashtë është e lejueshme, sigurisht, sigurisht. Është gjithë gjësh e lejueshme në këte emision, për jashto veprave penale, miqtë dashur, dhe kafe lejohet sa më shumë. Zonja Mërsini, faleminderit shumë. Faleminderit. Për informacionin që na solli dhe uroj që shumë nga ato elementë rrezikshëm që janë realisht shqetësim për ata qytetarët e zakonshëm që sidomos për ato familje që kanë paguar drita deri në 97-ën e vështirë të gjejnë qetësi dhe sa më shumë besim te rendi publik në Shqipëri. Unë ju uroj punë të mbar. Shumë faleminderit. Sa më pak mafioz. Dhe juve. Sa më pak mafioz, ndërkohë një sekond vetëm më mbrëm në emisionin stop, kanë qenë një burgosu që familjarët e atij burgosi dërguan një shumë parash dhe ai burgosu doli nga burgu, por nuk e mori atë shumë në parave. Lejohet të çon para në burg? Po, patjetër. Si duan një burgosi para nesër? Për shpenzimet që mund të jenë brenda për brenda. Se ushqehen të burgosurit. Okej, nuk e maksimumi një fundjavë e kanë provuar, kështu që asgjë serioze. Kuroj të mos ta provosh përsëri. Po, dikur do pim, do na arrestojnë për ngarje në gjendje të dehur, miq të dashur, vetëm me kafeinë, jo më me alkool. Edhe një faleminderit. Ne do të rishihemi nesër në 7:00 live në Intervë dhe In Radio 105.7 tonën. Çfarë sot e? Ëmë mos ta ngatroni kështu se jemi dhe live, jemi dhe pa gjumë. Shihemi nesër. Faleminderit shumë.